në emër të Allahut fillojmë, prej tij ndihmë, falje, udhëzim kërkojmë për shëndetjet, lëvdatat, selamet të dërguarit të fundit Muhamedit alayhi salatu wassalam ja dërgojmë familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre që ecin rrugës së tij dhe punojnë sipas mësimeve të tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar shikues, njeriu me natyrshmërinë e tij të cilën e ka krijuar Allahu i lartësuar vjen në këtë botë dhe nuk ka njohuri për asgjë. Vjen në këtë botë i pa përgatitur për jetën, vjen në këtë botë i pa mësuar, vjen në këtë botë i pa adaptuar. Mirë po, me kalimin e kohës ai mëson, ai adaptohet dhe i merr shprehit e jetës. Që i bie se njeriu me ku pasi që të vijë në këtë jetë, në tokë, i fiton shprehit, i fiton shprehit e punës, fiton shprehit e të jetuarit, shprehit e sjelljes, komunikimit e të gjitha këto. Këto shprehit të njeriu të mundën me qenë shprehi të mira, mundën me qenë edhe shprehi jo të mira, varësisht se për i cilit burim i merë dhe varësisht për i nga furnizohet me informacion. <clears throat> Andaj nuk ka dushim që për shprehive më të mira, më dje edhe për porosive të fejës tonë më dhështore, është shprehia e të mësuarit dhe të ledzuarit shprehja e të lexuarit. Sidomos në kohën tonë, në kohën kur është zbehur në masë të madhe interesimi për lexim, ose ka humb ajo ndjenja e nevojës së njeriu për lexim, sepse dihet që leximi është qelësi i dijes. Edhe pse dijet mund të arrijnë, mund të arrihen në përmes rrugëve të tjera, mirë po prap rruga lider, rruga kryesore, metoda më e mirë dhe më e shëndosh mbetet leximi. E ledzimi të ndëruar vëllëzër dhe motra, i cili është obligim fetar. Allahu na i ka obligu neve që të ledzojmë. E, për faktin se na ka obliguar që të marrim dhije, përderi sa e kuptum që rruga më e mirë dhe rruga më efikase për të arritur dije është leximi, atëherë e kemi obligim që të lexojmë, sepse i dërguari Allahu të thotë, kërkimi i dijes është obligim për çdo musliman dhe muslimane. të bëjmë femrë dhe meshkuj. Kërkimi i dijes që ka obligim, që i bie se edhe leximi që ka obligim, nga se si të mësojmë ne, si të avancojmë, si të fitojmë dije një ori ë pa lexuar dhe pa shfletuar. Pastaj leximi është edhe mënyra më e mirë për ta njohur Allahun dhe për ta besuar. Do të thot pa u ndalur në gjërat e tjera që që na rrethojnë. Gjërat qofshin të kësaj bote, e qofshin edhe, majjer, tunat edhe tjere, të më gjerë, qofshin tonat personale, qofshin edhe të tjera. Do të thon çështja kryesore, çështja madhore për cilën kemi ardhur në këtë botë, që është njohja e Allahut, bëhet përmes leximit. Bëhet përmes e leximit që e bën besimtari çoft leximit të librit e librave fetar çoft leximit të kozmos sepse leximi mund të jetë edhe përmes meditimit <coughs> mirë po këtu e kemi për qëllim leximin e librit edhe arritjen e njohurive përmes shfletimit dhe leximit të librave pastaj përmes leximit të ndëruar dhe shumë të respektuar e kuptoj më së miri se si të funksionojmë në tokë, si të silemi në tokë, sepse ne në tokë kemi ardhë për me e kry një punë, me kry një funksion. Ajo është që ne të jemi më këmbës të tokës. Do të të gjitha këto kryesa, të gjitha këto gjallesa, që gjindën, që jetojnë në tokë dhe për rrëthësaj, lideri të jyre është njeriu. Të thonë, njeriu vendosë, normal, me vullnetin Allahut, por njeriu është tajnë cili vendosë se si të abojmë jetën në tokë. Si të silemi, dhe qëfar të veprojmë edhe me gjalesat e tjera. Dhe njeri ju është përgjegjësi, kërësor që e fut në funksion sistemin e jetës në këtë botë. Mirë, si, ta, si do të vendosim në funksion një sistem të jetës, ose rolin e më këmësis në tokë, pa mësuar dhe pa rëzuar. Kur dihet se njeri ju në parë, kur Allah i lartësuar e nëzori në tokë, dhe, punën e parë që e bëri pasi ia dha shpirtin jam së gjërat. Sepse në atë kohë nuk kishte mundësi për të lexuar. Mirë po, jam së gjërat. Të gjitha gjërat me të cilat do të jeton në tokë edhe me të cilat do të ballafaqohet gjatë jetës së tij jam së. I. Se çfarë si i thoin kësaj, çfarë funksioni kryen kjo e kështu me radhë. Që i bie se njeriu i parë Allahu e mësoi para se ta fillon jetën në tokë. Pra edhe ne, nuk ka mundësi ta qojmë në vend e manetin e Zotit për cilin në ka kryu. Nuk ka mundësi të jemi të dobeshëm, të jemi në funksion të semires, nëse jetën tonë në tokë edhe rolin e me komësis nuk e zhvillojmë në bidije edhe në biledzim. Në bidije dhe në biledzim. Pas taj, për mes jetës, për mes ledzimit, më fani, për mes ledzimit, e kuptojmë edhe e mësojmë gjëra edhe të historisë. E mësojmë edhe historinë dhe pikërisht një pjesë e madhe e Kur'anit është histori, që ne duhet ta lexojmë atë, që Allahu i lartësuar na porositi dhe na nxiti vazhdimisht të ta lexojmë Kur'anin, që spaku ku mos lexosh mi libra, mos lexosh mi libra tjera, me e Kur'anin. E çka gjejmë në Kur'an, pastaj në Kur'an gjejmë dije, gjejmë dispozita, gjejmë rregulla dhe norma se si të jetojmë, gjejmë lajme dhe të regjime për pupuj të maherëshëm, për sukseset e njerëzve të sukseshëm, për dështimin e atyre që dështuan, për misionin e pejgamberve, për rolin e njerëzve kërshi pejgamberve, dhe më thënë, thjesht që bon jet, që bon një jetën pra, e bënë njëtë, që që e bënë ata në tukë. Pra, për mes ledzimit, ne mësojmë edhe a, e, edhe jetën, për jetën e tjerve. Apo që shtu të e fjala e urt, a i cili ledzën i jeton disa jetra ai cili nuk lexon e jeton jetën e vet. Edhe pastaj në fund të jetës së tij është normale që të thotë ë uh, kam gabuar çe kam bëkto, sikur të mos ta kisha bëto, sikur ta kisha bëkto, pse? Për arsye se e ka bëvë vetëm një jetë, jetën e vet. Sikur të lexonte më tepër njeriu. Sikur të lexonte për historinë, sikur të lexonte për sukseset, sikur të lexonte për dijen, për shkencat. Do të jetonte një të njëjtën një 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 jetën e njerëzve të sukseshëm, jetën e ati që ka shkru histori, jetën e ati cili ka bo zbolime, jetën e filan shkenstarit, jetën e pejgamberve, jetën e njerëzve të mirë të cilët i dashti Allahu, do të mësoj dhe do të di se si të largohet pre jetës së të dështuarve dhe atyre ndaj të cilëve Allahu është hidruar, që të mos jetë hidruar dhe ndaj neve. Kretë këte për mes lecimit dhe për mes mësimit. Dhe nuk është e qudi ku Allahu i lartësuar fjallën e parë që ja zbret të dërguarit të tij i thotë lexo. Është interesant, i dërguari i Allahut pejgamberi ju sallallahu alaihi wasallam nuk ditë të kesh krem lexim. Mirë po vjen me lejku, edhe sh... fjalën e parë që peja shpall pejgamberit po pe thotë lexo. Edhe a priori i dërguari i Allahut përgjigjet thotë unë s'ti më lexo. Unë nuk di me lexo. Mirë po qëllimi i kësaj fiale lexo që i tha tri herë me leku Gjibril pejambelit a lehi sara të samë, ledza, tha ledza në emrin e Zotit tënë, poi po ja po bën me dijet të dërguar të Allahu se ajo çfarë ne do ta shpallim ty pikrisht dhe plotësisht është e ndërtuar me bilezim nuk ka mundësi të mësuhet feja pa lexim nuk ka mundësi të mësohen shkencat edhe dijet nuk ka mundësi të përvetsohet zanatet dhe njohuritë pa lexim edhe kjo fej më dha më dje qështja më më dha e gjitha qështjive që është juhi Allahu është ndërtuar me bilezim. Pra lezoj po i thot Peygamberit alayhi salatu selam, lezon në emrin e Zotit tënd që i bie se leximi duhet të jetë në emër të Zotit për të qenë lexim i suksesshëm, për të qenë lexim profitabel. Lexim i cili na sjell dobi neve, i sjell shoqërisë, po i sjell familjes dhe shoqërisë dhe i sjell të njerëzimit, nëse bëhat në emër, në emër të Zotit. Çka i bie në emër të Zotit leximi? Dot unë lezoj për të njohur Allahun. Unë lezoj për të arritur një hori, për të mësuar, për të avancuar e, në shkencat të ndryshme, në fushat të ndryshme, që të bëj jetën time në këtë botë më të letë. Që t'ja bëj të tjerve jetën më të letë. Që t'ju ndihmoj të tjerve. Dhe t'a kemi më të letë për mbushjen e misionit për cilin nga ka kryuar Allahu që është më këmsia në tokë. Pra, kër lezojmë, kër mësojmë, kër avancojmë, atëherë e kuptojmë shumë mirë rolin tonë në tokë edhe punojmë që ky rol të jetë sa më efikas dhe sa më i dobishëm dhe sa më në interes të të, të gjithëve dhe jo për interesa të ngushta personale ose jo për agjenta të ndryshme, po thjesht për të aletsuar jetë njerëzve në tokë dhe për të bërë sa më, më i dëvishëm. Këto janë disa prej dobive të ledzimit sa i përket anës fetar, ose e, nëse themi se qëfar në nëzit, ose qëfar të të feja jonë për ledzimin edhe mësimin e përgjësi, atër në pikat të shkur të rakëto i kemi. Pastaj, për dobit e ledzimit, flasin edhe psikologët e ndrysh, flasin edhe për studiusit e qenjes njerëzore, flasin edhe e, studiusit e trurit të njeriu, ju, trurit që është, krijes madhështore në brenda krijesës njëri. Truri, i cili e, të pathënat e ti, mbetën shumë më shumë sësa ato që i dijmë për te. Sepse është që është tje më dështore, e cila e tregon më dështin e Allah të lartësuar. Përderi sa Allah i lartësuar, ka ditë që me e kryu një trun të tjilë të njeriut, që me miliona funksione i krynë, edhe me miliona e, angazhime i banë, dhe nuk në këndeshen njona me tjetër, dhe vazhdimish këtë e bën, atëherë si është ai i cili e ka kryuar këtë trur. Studiosit të tjil të regojnë që ledzimi është ushqim, ushqim kërësori trurit. Madje e erun trurin, e ushqen trurin, e erun edhe nga së mundit, edhe nga së mundit në ndryshme. Madje shumë për tyre shkojnë edhe thonë që e, ledzimi e mbron njeriun nga ankthi edhe nga së mundit e shpirtërore. Sepse kështu Allahu e ka e ka kriju këtë trum që më ushqy me lexim, sepse të mos ishte i till, nuk do të kishte më i thon pejgamberit i cili nuk din të shkrim lexim lexo. Përderisa ati i thon i ka thon lexo. Atëherë çfar çfarë na mbetet neve që dim shkrim dhe lexim? Por nuk na mbetet rrugë tjetër alternative për të arritur dije dhe për të për të afruar tek Allahu dhe për ta kuptuar jetën më mirë dhe për ta zhvilluar jetën më mirë, nuk mbetet alternativë tjetër pos leximit. Sepse alter është zgjidhja më e mirë. Pra, e, këto e, jenë disa dobitë të cilët i përmendin e, psikologët, neurologët, dobitë e ledzimit për shpirtin edhe trurin e njëtë. Pastaj, ledzimi i ndihmon njerijut në përqëndrim. Me qenë ma i përqëndrushëm dhe ma i vëmendshëm. Sepse, a i që li ledzon, a i më gjatë para librit dhe mësuhët, gradualisht e fiton shprehin e të qëndruarit gjatë në punë. Për dalim për ati cili nuk është mësuar dhe nuk e ka adaptuar vetën në ledzim, e ka problem të ketë përqendrim dhe të ketë baraspesh, baraspeshin e duar. Pas taj, ledzimi e zhvillan inteligencë, nuk ka dushimet. Sa ma tej për që ledzojmë, aqë ma inteligencë bëhet njërju, aqë ma shumë sënë, aqë me ma tej për kultura, dhe një të fushave të ndryshme njëhët dhe bje në kontakt. E, a i cili ledzon histori, normal që ka me, ka me zhvillu inteligencen e ti edhe me të dhonat historike për përpër për të maher shumë. A i cili studion shkenca naturore, a i cili studion shkenca shëqërure, të gjitha këtu sa ma tejpër që ledzon dhe sa ma tejpër që thëllohet në tu, a që ma tejpër e pasuron inteligencen e ti dhe ashtë ma inteligent bëhet. Pas taj e zhvillon, aftësi e komunikimit me njerës. Sa ma tepër që ledzonë mësot me komuniku, për arsye se pjesë e ledzimit të ti janë edhe mënyrat e komunikimit. E, gjithashtu, ja zhvillën edhe aftësin e diskutimit dhe debateve të ndryshme. Po din të diskutoj, din të kërkoj, din të shfaq kërkesat edhe nevojat që i ka, për mes ledzimit. E, si kurse, si kurse, ledzimi, E, i, i zhvillon edhe ndjeshmërin. Të përthën, ata që lezojnë më tepër, hulëmtusit thonë që janë më të ndjeshëm. I ndjenë rejthin për me cilin jetojnë. Janë më të ndjeshëm dhe i njerëzve, janë më të ndjeshëm dhe i familjarëve, janë më të ndjeshëm edhe nda jetës, të më thonë, nuk jetojnë pa ndjenja, ose nuk jetojnë me pak ndjenja. Për deri sa, a i cili ledzon më pak ose nuk ledzon fare, do, në ndjeshmeria të a është shumë më e cekat, shumë më e vogël. Ne po flasim këtu për një ndjeshmeri e cila e pasuron jetën e njeriut, e je ban jetën e njeriut më rale dhe më të kapshme në, në tokë. Pas taj, ledzimi të mundësën me jetu e, me mësu për jetën e të tjerve edhe për shumë përvojët të tyre pa i përvojësh shumë gjëra të cilat i kemi mësu dhe i dim funksionin e tyre, e dim se zjarë e e dim se uje e shuën jetë etjen, edhe dim shumë gjëra të cilat edhe pa i provu i kemi mësu. Pse? I kemi mësu për mes ledzimit. Edhe shumë e, tjera, të vërteta tjera shkencore dhe hulumtimet e tjera të cilat i mësojmë pa i provuar fornë. Nuk ka nevoj që na jetën tonë me hargjuna për prova po thjesht lexo edhe provat e të tjerëve provat e të tjerëve e me to e pasuroi jetën tonë edhe ashtu siç e themba herët se ai i cili lexon ai në të njëjtën ku jeton disa jetra jo vetëm jetën e tij po jeton edhe jetrat e atyre të cilët kanë shkruar ose ata për të cilët është shkruar gjithashtu ë <clears throat> leximi është e zhvillon imagjinozat dhe e zhvillon aftësit për zbulime. Të mon, a cili ledzon sa më të që ledzon, sa më të që njëftuat me shkencat, me, me, me zburime të ndryshme, e, më i të i për i zhvilluat imaginota. Të mon, ka e kanë mësu këta këto, ka e kanë ditë këta këto, qësh kanë arrit me zbulu filan, aparatin, ose filan aparaturin, e, dhe pas ta i fillon me ufut në imaginot. Fillon edhe me mendu për zbulime të ndryshme, edhe për shpikje tjera, të cëllat shumica e këtyre shpikjeve nuk ka nërë vetëm se, si rezultati i ledzimit dhe hulumtimit dhe studimit. Të më thonë, si cëllë, si cëllë hulumtuos ose shkencëtar, e ka përmbyllë një halë këtë hulumtimit, pas të i ka orë tjetër e ka vazhdo halë tjetër, halë tjetër, deri sa kemi orë të një zbolemi mërë fillë, ose deri sa është kompletu e, hulumtimi ose zbolimi një aparatit, të cilët sot e Që që do të thotë se leximi e bën njeriu ja zhvillon imagjinatën. Do të par, jeton del për i rrethit vet. Jeton më larg edhe dhe dhe, dhe jeta e tij është më e gjerë se sa se sa vetvetja se sa rrethi ku jeton. Fillon në mënyrë imagjinore, fillon me me meditu për gjëra të ndryshme të cilat i interesojnë atij. ë dhe sa më tepër që mediton, përveç që ka edhe shpërblim për këtë tek Allahu i Lartësuar, sepse Allahu vazhdimisht i ka thirrë njerëzit që të meditojnë. Që të meditojnë në krijimin e tokës, në krijimin e qiellit, në sistemin e natës e ditës dhe mbështjellësve të tokës, në sistemin e jetës njerëzor, sistemin e gjallësave, sistemin ujor, toksor, bimor, shtazor, thuj, thuj, qka dush këto, ma e, Allahu ka thirë njerëzit që të meditojnë, mënyrë që ta shtojnë bindjen edhe më tepër për të për të qenë të nënshtruar ndaj Allahut fuqi plot. E për të Allahot, e, për medituar sa më mirë, për të përfituar sa më tepër për i meditimit, normal që leximi e bën këtë më mirë. Sa më tepër që lexojmë, aq më mirë meditojmë dhe aq më tepër përfitojmë. po, duhet të kemi parasysh këtu që leximi fillimisht të bëhet në emër të Zotit, të Allahut, domethënë që të bëhet lexim për të qenë i dobishëm, për të na sjellë dobineve, ë çoft për të na afruar tek ai, çoft dije fetare, çoft edhe dije ë të jetës së përditshme, të cilat na ndihmojnë për të qenë më të mirë, për të qenë më të dobishëm për veten, për familjen dhe për rrethin. Por na mbetet edhe ta nxisim dhe ta stimulojmë leximin. Si e nëzisim stimulimin? Qysh ka mundësi me i thonë fëmijës të unë, për shambull, letëzo për deri saj kur neve nuk në ashe liber në dorë. Ose e, në ashe teje të pa interesuar për letëzimin. Të mënë, është e vështirë me e binë pas taj fëmijën që duhet me letëzo. Të silim, të silim libra dhe të ndërtojmë biblioteka, familjarën e shtëpit tona, të i bojmë pjesë të familjes të unë, pjesë tona, në pjesë të shtepive tona, bibliotekat, librat, në mënyrë që fmi tonë të zhvillojnë jetën e tyre në sytë e librës. Dhe ka do që sielin e për shtepi ta kuptojnë që herë të avon duhet, pa tjetër të ndërlidhët jetëa, jetëa me librin, jetëa me ledzimin, pa staj të stimulot fëmija kur ledzën. Kur ledzën një librë, ose kur të regohet i sukses në, në mësime të shkollës, ose kur veta i holumton, ose qëft edhe e, e, zhvillimin e garave të ledzimit në shtepi. Edhe kur fëmit e tonë të regohen të sukseshëm, në këtë atër t'i stimulojmë, t'i shpërblem. T'i shpërblem edhe në këtë formë t'u tregojmë atyre se ledzimi është të rëndësishëm, edhe për mu është të rëndësishëm, par atë edhe une po shpërblej, par atë edhe une po caktej garë, edhe po bëj garë, po bëj garë të ledzimit. Uh, në këtë formë, pra, do të do të nxisim do të ndërtojmë fillimisht një ambient të leximit, pastaj do të nxisim fëmijët tan për lexim, do të nxisim edhe të tjerët për lexim dhe kështu gradualisht do ta fitojmë shprehin e leximit. Sepse leximi nëse boha lexim i i, i marr, lexim me, me me rend, me rregullë dhe është lexim i dobishëm i librave dhe shkencave të dobishëm. A mund të ketë librat pa dobishëm? A mund të ketë shkenca pa, pa dobish? mund të ketë. Edhe pse janë të rrolla mirë, po mund të ketë libra të për të cilët nuk përfitojmë. Libër i cili përmban pa vërtetëta, libër i cili përmban devijime, skemi çka ta lexojmë atë. Mirë, po në përgjithësi, libri është i dobishëm. Shkencat janë të dobishme në përgjithësi. Edhe në këtë formë pastaj e fitojmë shprehin e leximit. Po e fitojmë shprehimin e shprehin e leximit fitojmë shumë. Fituam shumë dhe të gjitha ato dobi të cilat i përmendëm, më herët qoftë dobi që i të regum nga ona fetare, qëft nga ona shkencore dhe psikologike, e kuptum që ledzimi s'jel dhe është e, vetëm dobi i thujese, vetëm të mira i s'jel ati, ati që ledzon, por të ledzaj marë. Dhe duke unisur nga kjo, historikisht e, shtetet e ndryshme, u dhecit e ndryshme, mburëshin pra njëri tjetrit, ose konkuroni me njëri tjetrin se cili po ndërton universitete më të mira. Ose biblioteka më të më dha. Biblioteka më gjithë përfshirëse. Andaj edhe ne të bojmë gara, qoftë në, në familje, qoftë edhe në rreth, ku jetojmë qoftë edhe në shëshëri më gjërë, të bojmë gara se cili po ndërton bibliotek më efikase të shpia. Cili po ndërton ambient më të i për për ledzim, cili e, po nëzit idej se si të nëzisim fëmije tanë, të rritë tanë, si do mos, po dhe gjitha shtresat e tjera që të ledzojnë më tepër, dhe këtë formë do të fitojmë shpërblim të këllau fillumisht, pas taj edhe do të ndërtojmë një shpërhi të jetë të mirë në shqoqërinë tonë të këfëmije tanë të këbrezat e ardhshëm.